Mirë se vini në të ardhmen. Aktualisht, keni kuptuar që idetë tuaja kanë ndryshuar. Në të kaluarën, mund të keni mbështetur në intuitën tuaj, por tashmë janë bërë ndryshime. Tani, intuita juaj është rritur, dyshimet tuaja nuk ekzistojnë më, tani jeni në gjendje të shihni gjërat më qartë, të shprehni kurajo, vendosmëri, keni ide të reja dhe jeni të vendosur se si do t'i çoni projektet tuaja përpara. Tani do filloni një program të ri studimi ose aktivitet, ose do të merrni rolin drejtues në një projekt. Mirë ai që ju del ju përpara. Ju do të mendoni unë jam. Tashmë duhet të merrni vendime në lidhje me statusin tuaj dhe karrierën. Për disa kohë keni qenë të vetëdijshëm se duhet të merrni një çështje tjetër ndaj jetës tuaj publike. Kjo mund të përfshijë statusin martesor ose profesionin tuaj. Ndoshta keni qenë duke u trajnuar në një karrierë të veçantë dhe tani jeni gati të filloni punën. Puna mund të jetë e re ose mund të jetë brenda punës që keni një detyrë më e rëndësishme. Nga ana tjetër mund të jeni gati tashmë të filloni këtë kursin e studimit për të ndihmuar më tej ambicie tuaja. Një projekt në punë do të kërkojë më shumë përqendrim mendor tani, cili do qoftë skenari, është koha të aplikoni me arsye, me logjik, jo me emocione, dhe t'i merrni vendimet e duhura që ndikojnë në drejtimin tuaj të jetës. Nëse jeni beqar, mund të jeni duke u menduar seriozisht për dashurinë e jetës dhe të martoheni. Ndërse jeni të martuar, prindërimi ose romanca brenda lidhjes ose ndoshta harmonia do të luajë një rol të rëndësishëm. Është gjithashtu e mundur që të keni qenë të përqendruar në punë dhe kjo i ka bërë dëm martesës tuaj. Tani kthehuni, bëni këto rregullimet, bisedoni, bëni plana se si do t'i bëni gjërat më mirë në familje. Nevojitet një drejtim i ri, nga ana pozitive ju jeni gati të ndryshoni drejtimin, pasi keni shqyrtuar me kujdes të gjitha opsionet tuaja, mundësitë të reja për të ndjekur ambicie do të paraqiten, dhe me pa durim ju do të pranoni këto mundësi. Nga ana tjetër është mundur që të ndiheni pak të shqetësuar, ndoshta të pasigurt se si do të veproni. Nëse është rasti kështu, atëherë merrni kohën tuaj, kujtojni vetes se nuk ka nevojë të nxitoni, as të detyroni çështjet, eksploroni të gjitha opsionet tuaja dhe prisni derisa rruga juaj e re të bëhet e qartë. Atëherë merrni vendime. Tani për tani keni mjaft ide, shumë mundësi për të zgjeruar horizontin. Si rezultat, shpërblimet tuaja do të vinë nga persona me autoritet. Shfrytëzoni në maksimum këtë kohë me diell dhe mos e teproni. Është e lehtë të heqësh mundësitë aktuale, vetëm sepse jeni krenar. Mos bëni asgjë të nxituar, jepini përparësi diturisë. Dituria është çelësi i suksesit gjatë kësaj faze. Sa më shumë që ju të mësoni, aq më shumë do të jeni në gjendje të aplikoni diturinë tuaj më vonë. Jeta ndryshon tashmë, miq të afërm, aktivitete të reja mund të hyjnë në jetën tuaj. Kjo është një kohë emocionuese dhe shpërblyese për sa kohë që qëndroni të hapur për mundësi të reja. Ju mund të bëni rregullime në mënyrë që të akomodoni njerëz ose ndoshta do të bëni aktivitete, po që kanë të bëjnë me krijimin e rehatisë për të tjerët. Dashuria dhe parat në këtë kohë do të lëvizin, pra do të jenë më mirë. Do të keni më shumë dritë se si do t'i trajtoni punët tuaja, dashuria, paraja, çështje personale. Në rastin tuaj për shembull do të zgjidhni gjërat që dëshironi ose marrëdhënia do të jenë më të lehta nëse kanë pasur vështirësi ose nëse keni pasur vështirësi më parë në çështjet e parave, tani pasuria dhe mirëqenia juaj shpirtërore do të ndikojë. Do të keni kënaqësi të madhe, edhe shpirtërisht, edhe arritje materiale. Do kërkoni momente të qeta për të biseduar me njerëzit tuaj të dashur, muzika, artet, shëndetin, ndoshta lexoni më shumë për shëndetin, mjedisin, natyra. Ndoshta do të qetësoni në shoqërinë e kafshëve.
disa nga ju për shumë që kanë këto qenje në çuditshëm. Ndërsa planeti dashurisë përpara do të filloni të pyesni për kuptimin e jetës. Në veçantë mund të kërkoni marrëdhëniet ose lidhjet me të tjerët, si do të përmirësohen. Ju mund të ndjeni një dëshirë për të thyer lidhjet e së kaluarës, për të dalë në një grup të ri vlerash, për shoqëria jo juaj ndoshta e vjetër nuk do të jetë më si më parë. Nëse keni lidhje me kultura të tjera, njerëz në vende në distancë, janë pikërisht ata që do ta ndryshojnë jetën tuaj për mirë. Pra kemi ndryshime pozitive. Ju jeni gati për një fazë të jetës që bazohet në lidhjet kuptim plota dhe qëllime të mira. Bota juaj do zgjerohet, do t'ju sjellë kënaqësi dhe gjithashtu do ndani përvojën tuaj me të tjerët. Do studioni dhe udhëtoni në tokën e huaj dhe do t'ka të ngjarë të keni kënaqësi. Dhe parat do të rrjedhin kur duhan për udhëtime ose studime. Jeta është e mrekullueshme, ka të ngjarë që të avanconi shumë në statusin shoqëror, rritet populariteti juaj, miqt, kolegët, njerëzit e dashur janë të ngrohtë dhe bujarë. Financat rriten, kështu që jeta juaj e dashurisë përmirësohet. Keni parasysh që vendimet që do të merrni tani do të kenë rezultate shumë në vitet e ardhshme. Do të përfitoni nga interesat për artin, bukurinë dhe modën që juve ju pëlqen aq shumë, edhe bijuteritë dhe parfumat. Unë ju uroj suksese. Unë do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante. Deri atëherë, ju uroj të keni shumë fat.